Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajme, kundër të tjera do të ndiqni. Tenderi për dhënien e koncesionit të pompave të naftës është pezulluar sot. Komisioni Prokurimeve ka urdhëruar Ministrinë e Financave të ndalë procedurën dhe të dorëzojë gjithë dokumentat pas ankesave që kishte se tenderi ishte i paracaktuar pa lejuar garë. Koncesionari do investojë 500.000 euro dhe fiton në 50 milion në 20 vite. Kuvendi u mblot sot pa praninë e opozitës e cila po bojkoton çdo seancë, por edhe pse në sallë ishin vetëm përfaqësues të mazhorancës, debatet nuk munguan dhe as zërat opozitar. Kreu i Komisionit Ekonomisë, Erion Braçe, u ankua se prej 6 muajsh Ministri i Financave nuk i përgjigjet për interpelancë, siç tha Braçe, ministri tallet. Prej një muaj, përfaqësues të opozitës dhe mazhorancës nuk ulen bashkë në sallën e parlamentit, por në gjyq. Pas kallëzimit që numri 2 i Partisë Socialiste i bëri liderit e opozitës, demokratët ju përgjigjen me të njëjtën monedë, duke paditur penalisht kryeministrin Edi Rama. Kryeministri u përgjigj duke i quajtur gjithë historinë babale 2 dhe tha se puna për paketën anti-shpifje do të vjonte. Banka Botërore përmirëson parashikimin për ekonominë shqiptare nga një rritje në 3.6% në 4%. Sipas përfaqësueses të Bankës Botërore, arsyeja e rritjes është sektori i energjisë. Ai quan sukses edhe eurobondin, por qytetarët thonë se nuk po ndjen një rritje ekonomike, të paktën në rritjen e pagave. Njohim tani më gjërësisht, tenderi për dhënien e koncesionit të pompave të naftës është pezulluar sot. Komisioni i Prokurimeve ka urdhëruar Ministrinë e Financave të ndalë procedurën dhe të dorëzojë gjithë dokumentat pas ankesave që kishte se tenderi ishte i paracaktuar, pa lejuar garë. Koncesionari do të investojë 500.000 euro dhe fiton 50 milion në 20 vite. Klodian Tomori sjell detajet. Komisioni i Prokurimit Publik pezulloi tenderin për koncesionin e kontrollit të pompave në stacionet e karburantëve. Vendimi për të pezulluar nismën e shumëpërfolur të qeverisë është marrë pas ankesës së një kompanie private nga Zvicra. Në ankesë, kompania zviceriane pretendon se procedura e ndjekur nga qeveria për të dhënë me koncesion këtë shërbim është jo transparente dhe e paligjshme, duke çuar praktikisht në paracaktimin e fituesit pa lejuar garë. Për këtë arsye, Komisioni i Prokurimeve Publike ka urdhëruar Ministrinë e Financave të pezullojë menjëherë tenderin dhe të vërë në dispozicion të komisionit informacione shtesë për të gjitha pretendimet e ngritura nga kompania. Tenderi për të dhënë me koncesion kontrollin e pompave të karburantëve u shpall nga Ministria e Financave 2 javë më parë dhe ishte parashikuar të zhvillohej më 18 tetor. Ky koncesion ka ardhur si propozim i pakërkuar nga kompania Noa Control, e cila është shpërblyer nga qeveria me 10% të pikëve duke qenë avantazhuar në tender. Aktualisht kontrolli pompave në stacionet e karburantëve kryhet nga Drejtoria e Metrologjisë. Për këtë kompanitë e karburantëve paguajnë rreth 100 euro në vit për çdo pompë që ka në stacionet e tyre. Tenderi i qeverisë ja kalon këtë shërbim në kushte monopol një kompanie private e cila pritet që në 20 vitet e koncesionit të fitojë mbi 50 milion euro nga kjo kontratë dhe të kryej vetëm 500.000 euro investime. Ky është Top Channel. Kuvendi u mblot sot pa praninë e opozitës e cila po bojkoton çdo seancë, por edhe pse në sallë ishin vetëm përfaqësues të mazhorancës, debatet nuk munguan, as zërat opozitar. Kreu i Komisionit Ekonomisë, Erion Braçe, u ankua se prej 6 muajsh Ministri i Financave nuk i përgjigjet për interpelancë, siç tha Braçe, ministri tallet. Ndjekim i drejt Marakun. Në mungesë të demokratëve, mazhoranca ja bëri vetë opozitën qeverisë në parlament. Kreu i Komisionit Ekonomisë dhe Financave u ankua ndaj ministrit Arben Ahmetaj se po injoron kërkesën e tij për interpelancë, ndonse kanë kaluar 2 javë për të afatit maksimal që qeveria ka për të përgatitur. Për të shprehur shqetësimin e tij, Erion Braçe u duk se shfrytëzoi edhe një fjalë në gjuhën flamane që përdoret në Holand. Për këtë interpelancë, unë dhe Ministri i Financave dhe Ekonomisë kemi 6 muaj që komunikojmë me shkresa zyrtarisht. Në qoftë se unë e kam seriozisht një çështje të caktuar, lejoni t'ju them që përgjigjet që kam marrë në cilësinë e deputetit, nga gërma e parë deri tek gërma e fundit, janë tallje luli pikërisht me interesin publik dhe me interesin tim si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Për çështjen e lishmërisë fiskale dhe barazisë fiskale në Federatën Shqiptare të Futbollit, ministri mbrojti kreu i parlamentit. Ju e dini që ministri një javë ka qenë me shërbimi e shtetit për djegur problemet e eurobondit, është kthyer mbrëm
është komunikuar jashtë shtetit dhe sigurisht që ka kërkuar një kohë dhe do të jetë disponibil me siguri për javën tjetër, zoti Braçe, për të realizuar kërkesën për interpelancë keni juve. Vetë Ministri Financave injoroi shqetësimin e kolegut të tij të mazhorancës, ndërsa foli për rritjen e investimeve të huaja dhe atë që i quajti sukses të Shqipërisë me eurobondin në tregjet e huaja financiare. Ajo që ndodhi në tregjet ndërkombëtare pardje është fakt i gjallë, i vërtet për te çdo lloj emocioni, blu apo të çdo lloj ngjyre tjetër, si test i ekonomisë shqiptare. Mazhoranca nuk harroi as opozitën. Numri 2 i PS-s akuzoi demokratët se para se të propozonin vetingun në politik, për të cilin kanë braktisur të parlamentin, kishin kërkuar pazar politik në kurrizë të reformës në drejtësi. Partia Demokratike kërkoi pazar për të ndryshuar 7 ligjet e vetingut. Pasi nuk morën as i përgjigje për pazarin e kërkuar, hyn në një diskutim i cili ka përfunduar që ditën e parë që kemi miratuar reformën në drejtësi. Reforma në drejtësi ka pasur dhe ka në thelb vet objektivin fundor dhe kryesor atë të vetingut politikës. Gjatë kësaj seance, mazhoranca miratoi rritjen e organikës dhe pagave të 3 organeve të vetingut, me të cilat ishte dakordsuar më herët. Këtë miratim Partia Demokratike cilësoi si pranimin me një vit vonesë të amendamenteve të opozitës për të mos i shkurtuar fondet e organeve të vetingut. Përmes një deklarate përshtyp, Selia Blu mohoi akuzën e Tauland Ballës, duke theksuar se opozita nuk ka kërkuar dhe nuk do të kërkojë kurrë pazar me Edi Ramën. Prej një muaji, përfaqësues të opozitës dhe mazhorancës nuk ulen bashkë në sallën e parlamentit, por në gjyq. Pas kallëzimit që numri 2 i Partisë Socialiste i bëri liderit të opozitës, demokratët ju përgjigjen me të njëjtën monedhë, duke paditur penalisht kryeministrin Edi Rama. Kryeministri u përgjigj duke i quajtur gjithë historinë babale 2 dhe tha se puna për paketën anti-shpifje do të bjonte, por le të ndjekim Elda Mengën. Opozita kallëzoi penalisht në prokurorinë e Tiranës kryeministrin Edi Rama për 3 akuza: kërcënim për shkak të detyrës, veprime për të penguar zbardhjen e të vërtetës dhe kanosje për të mos kallëzuar. 3 vepra penale referuar kodit të procedurës penale. Veprime këto të cilët dënohen respektivisht 2, 3 dhe 4 vjet burg. Ka ndërhyrë në punën e organeve hetimore. Sepse kryeministri i vendit nuk i shkanosur dhunusit, po i shkanosur denoncuesit. Top Channel i pyeti përfaqësuesit e PD-s të LSI-së dhe për propozimin e kryeministrit për paketën antishpifje. Në rrjetin social Twitter, kryeministri Edi Rama reagoi menjëherë, duke thënë se 2 gjysmagjela të opozitës së shpërndar më pas kanë kallëzuar në prokurori në emër të heroit të filmit Babale 2, i falenderoi dhe plotësisht gati të hetohem, duke pritur me durim që prokuroria t'i nxjerrë fundin të 2 babaleve, ndërkohë që puna për paketën antishpifje vijon. Nga selia e Partisë Demokratike, Gen Strazimiri akuzoi kryeministrin dhe ministrin e Brendshëm se kanë urdhëruar fshirjen e kamerave të komisariatit të fushkrujës për të fshirë provat që implikojnë sipas tyre numrin 2 të Partisë Socialiste Tauland Balla. Krimi mbrohet nga qeveria, prokuroria e kapur dhe policia, sepse kryeministri është në të njëjtin grup parlamentar me bandën e fushkrujës, me bandën e Emiliano Sholazit, me bandën e Agron Xhapajt. Drejtorët e shkollave do të shkojnë në shkollë. Kryeministri Edi Rama prezantoi sot këtë risi, duke thënë se sistemi arsimor po reformohet. Shkolla e drejtorëve konsiderohet nga kryeministri si hapi i radhës për depolitizimin e arsimit parauniversitar. Shkolla e drejtorëve që do të jetë fillimi i një tjetër operacioni të rëndësishëm në kuadrin e reformës në arsim për të ndarë nga politika edhe në nivelin e drejtorëve. E kemi ndarë shkollën nga politika në nivelin e mësuesve. E kemi ndarë shkollën nga politika në kuptimin që mësuesit nuk janë më në trysni, voto për mua që të bëhesh mësues, voto për mua të heqë nga puna. Por nuk e kemi ndarë shkollën nga politika në emërimin e drejtorëve apo të nëndrejtorëve. Gjatë ceremonisë së inaugurimit të shkollës së drejtorëve, Rama tha se përveç politizimit të tyre, problemi është dhe niveli i përgatitjes. Kemi shumë drejtorë në nëndrejtorë që nuk janë për atë punë dhe shkolla e drejtorëve nuk do të jetë thjesht një institucion, po do të jetë një vend ku fondi ka siguruar ekspertizën më të mirë ndërkombëtare, metodologjitë dhe praktikat më të mira të trajnimeve të drejtorëve të shkollave. Projekti bazohet në 3 programe dhe ka vlerën e $6.2 milion, për të cilin është bashkëpunuar dhe me Fondin Shqiptar Amerikan.
Banka Botërore përmirëson parashikimin për ekonominë shqiptare nga një rritje në 3.6% në 4%. Sipas përfaqësueses së Bankës Botërore, arsyeja e rritjes është sektori i energjisë. Ajo quan sukses edhe eurobondin. Banka Botërore ngriti parashikimin për rritjen e ekonomisë shqiptare gjatë këtij viti nga 3.6 në 4%. Kryeekonomistja e bankës për Shqipërinë tha se në gjysmën e parë të vitit ekonomia është rritur më shpejt nga sa pritej, duke shpjeguar dhe arsyet. Parashikimi është rritur me 0.4% nga parashikimi kaluar. Kjo ka ardhur si pasojë e zhvillimeve të sektorit energjisë, që kanë patur gati gjysmën e kontributit në rritjen ekonomike për 6 mujonin e parë të vitit. Banka tha se zgjerimi i prodhimit kombëtar dhe ulja e borxhit publik kanë përmirësuar besimin në ekonominë shqiptare, jo vetëm brenda vendit, por edhe në tregjet e huaja. Pjesëmarrja në tregjet e huaja ekspozon vendin ndaj disiplinës së tregut dhe fakti që Shqipëria emetoi eurobondin me një normë më të ulët se sa disa vite më parë tregon se tregjet kanë shfaqur një konfidencë në reformat dhe në ecurim pozitive të ekonomisë deri tani. Por shefja e zyrës së bankës në Tiranë, Mariam Salim, tha se ekonomia penalizohet ende nga korrupsioni që sipas saj është i përhapur. Duhet të reduktohet korrupsioni sepse është endemik. Ju shikoni çështje korrupsioni që ngrihen ose shqetësime për korrupsion në shumë vrojtime, dhe kjo është një pengesë për investimet e sektorit privat. Banka i rekomandoi qeverisë të ulmëtej borxhin publik dhe të kufizojë koncesionet, veçanërisht ato të pakërkuara, të cilat sipas saj kanë rritur rrisjet për ekonominë dhe financat publike. Po sa e ndjejnë qytetarët shqiptarë këtë rritje ekonomike, e para është paga që ata marrin dhe për këtë Juli Ristani pyeti të punësuarit në shtet dhe ata në sektorin privat. Le ta ndjekim së bashku. Prej vitesh në Shqipëri rrogat janë në vend numëro, veçanërisht në sektorin privat, ndërkohë që çmimet vazhdojnë të rriten vit pas viti. Kjo ka bërë që ekonomia të futet në një rreth vicioz, ku rënja e të ardhurave i detyron njerëzit të blejnë më pak. Sipas Instatit, Shqipëria ka pagën mesatare mujore neto më të ulët në Europë, 290 euro, ose gati 40.000 lekë të reja. Kur ka qenë herë e fundit që ka lvizur rroga? Rroga, qa folmi motor, tu ka marru gjithçka marrja. Ku punoni juve? Unë punoj polici private. Marr 310. Ore, në nuk njofim as leje, as raport, as i gjë. Ne na sklever. Po në 2 motorë, 3 motorë, ama pa ikë, thot mua, po të ikim e lësë, po Tetor puna. Prej sa vitesh punoni? Prej 10 vitesh. Do të jetë paktën 1 milion. Që deri në fund të muajit paktën e di që përballon mesatarisht shpenzimet pa menduar se si do shkoj ky muaj edhe. Për një familje me sa antar po flisni? Me 3. E shef moshën s'ka punë për ty, 64 vjeç. Me çfarë ju ushqyer gjithë këto kohë? Me 200.000 lekë që merr gruaja pension. Kur ka qenë herë e fundit që është rritur pensioni juaj? Lere pensionit. Kam punuar në arsim 31 vjet, 160.000. Po janë rritur çmimet, jetesa, kopshi, gjithçka edhe paga e punëtorit është po njësoj. Ekspert ekonomist thonë se kontributi dhe përpjekjet që bëjnë punonjësit nuk shpërblehen me paga që të përballojnë shpenzimet dhe të bëjnë një jetesë të mirë, si dhe t'i motivojnë ata të punojnë në sektorin privat. Sektori privat nuk po e kupton rëndësinë dhe kjo është shqetësuese e fakti që mbajtja e pagave të ulta godet në radh parë vetë sipërmarrësit. Nuk mund të prodhojnë më shumë dhe të shesin më shumë nëse pagat e punëtorëve vazhdojnë që të mbeten në nivele të tilla të ulta, fuqia e tyre blerëse vazhdojnë që të mbetet të ulët dhe me një nivel të tillë të ardhurave dhe të konsumit kanë përshtypjen që edhe demotivimi i tyre është jashtëzakonisht i madh. Në 2017 në rrogat në sektorin publik u rritën me gati 10%. Në privat ato janë thuajse të pandryshuara. Biznesi justifikohet me atë se janë nën presionin e taksave, konkurrencës në rritje, produkteve dhe çmimeve rajonale që janë më të lira se në Shqipëri. Prej datës 1 dhjetor, 3 kompanitë e telefonisë celulare në Shqipëri duhet të ulin me 17% çmimin e bisedave telefonike mes tyre. Vendimi për këtë është dhënë nga AKEP. Ndërsa sektori telefonisë celulare në Shqipëri është përfshirë në zhvillime që mund të çojnë në ndërrimin e pronësisë së kompanisë të dytë më të madhe në vend Telekom Albania, AKEP ka ndërhyrë në këtë treg duke ulur tarifat e thirrjeve telefonike mes operatorëve. Nga 1 dhjetor i këtij viti, çmimet do të ulen me 17%. Ka vendosur që të ndryshoj tarifat e terminimit në rrjetet celulare, duke i ulur ato me 17% nga 1.48 lek në 1.22 lek. Që fillojnë nga data 1 dhjetor. Këto janë tarifa që operatorët i paguajnë njëri tjetrit për thirrjet nga një abonent tek një abonent tjetër.
Ndërkohë nga dhjetori vitit të ardhshëm, tarifat për këto thirrje do të ulen me 9% të tjera. Sipas AKEP, reduktimet do të çojnë edhe në uljen e çmimeve fundore të thirrjeve telefonike për konsumatorët shqiptar. Nuk është një ndryrje drejt për drejt në tarifat e pakicës, në ato që paguan konsumatori, por është një ndryrje tërthort. Duke ulur tarifat e minimit në rrjetet e shumicës, në rrjetet e 3 operatorëve celular, ne synojmë që konsumatori përfitojë në fund uljen e tarifave të pakicës. Në Shqipëri janë 3 kompani që operojnë në sektorin e telefonisë celulare. Në Divjak ka fermerë që punojnë vetëm për të ushqyer, një çift bujqësh të kthyer nga emigracioni në Itali ku kanë punuar, po në bujqësi, thonë se në Shqipëri çdo gjë është më e vështirë, çmimet më të shtrenjta dhe në fund nuk ka as tregun e garantuar. Puna në Balt është jeta e Liries dhe Vlashit. Pas shumë vitesh në emigracion ata janë kthyer dhe jetojnë në Divjak. Kur kanë interes marrin karrot, kur s'kan interes e lënë për tokë. Edhe kështu që ne jemi gjithmonë të varur nga tregu. Puno, ushqehu dhe asgjë tjetër. Ata e kanë thënë dhe pejtë e parë që toka vetëm sa të ushqen, të mban gjallë. Çifti Kola është marrë me bujqësi gjithë jetën, edhe në Itali, ndaj sot mund të bëjnë krahasime. Flasin për mbjellje e kuturu, për mungesën e ndihmës, për farërat, apo dhe çmimin që e vën tregtarët si të shkrepet. Edhe jashtë, kemi punuar argat jashtë. Ata e kanë të kontraktuar punën. Ai i bie farishën, ky fermeri ishte thjesht sa për të arritur. Dhe e merr ai. Tek ne nuk ndodh kështu. Tek ne ndodh sa më shumë të qitet fara, rritet më shumë fara. Merren më shtrenjtë si në Itali. Një cop shtëpi që e bëra, punum në Itali me çunin, me vet, burri, 10 vjet. Këtu vetëm puno ha. Se huma 2 milion patate lek, nuk mora asnjë lek. Fare keqe. Fare keqe, unë kam 20 vjet që punoj, pse? Nuk ditë punoj këtë vit. Divjaka është një nga zonat me prodhimtarinë më të lartë të produkteve bujqësore, por mbjellja pa orientim dhe mungesa e tregut u sjell shpesh humbje financiare fermerëve. Data 3 tetor ishte dita e shumë pritur për shumë shqiptarë. Në orën 18 dje nisi aplikimi për lotarinë amerikane. Edhe pse afati është pak më shumë se një muaj, ka nga ata që bën aplikimin sapo kaluan disa minuta pas nisjes zyrtare. Ashtu si çdo vit edhe këtë herë duket se interesi është i madh i shqiptarëve që duan të prekin ëndrrën amerikane. Rudina Muça bisedoi me një të ri që edhe pse në Tiranë ka një profesion të lakmuar dhe pak të mirë, sërish kërkon ëndrrën amerikane. E ndjekim së bashku. Një vit më parë, gati 13% e popullsisë aplikoi për lotarinë amerikane. Duket se edhe këtë vit, aplikimet e shqiptarëve do të jenë në masë. Ora 18 të kësaj të mërkure startoi lotarinë amerikane, edhe pse shqiptarët kanë mbi një muaj kohë për të aplikuar, përsëri interesi nuk mungon në ditën e parë. Bled Marku prej 8 vitesh ushtron profesionin si gazetar në një televizion. Ky profesion dhe paga e tij e mirë lakmohen nga shumë të rinj, por përsëri Bledin këto dy faktor nuk e mbajnë në vendlindje. Ai si dhe shumë shqiptar të tjerë dëshirojnë të prekin ëndrrën amerikane. Bledi tregon se po aplikon për herë të parë për lotarinë amerikane. Do të plotësoja lotarinë amerikane. Më ndihmoni dot. Sipas tij, ngjarjet të fundit kanë treguar se Shqipëria është një vend i pasigurt. Shumë veta më pyesin se pse një speaker, një gazetar mund të largohet nga ky vend, se edhe unë si një 30 vjeçar që jam në këtë Tiranë të zhurmshme, kërkoj që familja ime modeste të rritet e sigurt. Dhe siç po shohim edhe ngjarjet e fundit në Tiranë, dhe jo vetëm Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, kushtet dhe siguria nuk është që është në optimale. Në këto momente sa po plotësova lotarinë amerikane. Zonja dhe zotëri mbrëma dhe Speakeri është i vetëdijshëm që në Amerikë nuk do të punojë në një studio lajmesh, përkundrazi ai e sheh veten edhe si një punëtor ndërtimi. Edhe pse këtu në Shqipëri bëj një punë si speaker dhe si gazetar, largimi drejt Amerikës do më shtyt drejt një pune të cilën unë nuk e kam bërë ndonjëherë. Mund të punoj kamarier, mund të punoj banakier, mund të punoj në ndërtim. Ama e di që aty do vlerësohem, aty e di që nëse marr një shërbim mjekësor e marr të rregullt, aty e di që shteti vjen në dispozicion të personit dhe jo personi në dispozicion shtetit. Ende janë në hetim rastet e vetvrasjeve në radhët e forcave të rendit, por sindikalistët e gjenjë një nga arsyet e mungesa e trajtimit psikologjik të tyre. Ata thonë se 80% e efektivave jetojnë në stres shumë të fortë. Ndjekim e një Ferhatim.
Harjol Mançe, punonjës i gardës, ish komando në Afganistan i dha fundjetës të martën në gjendje të rënduar psikologjike. Më 30 qershor u vetvrar edhe gardisti Shkëlqen Qordja, shoferi i ministrit të Brendshëm. Më herët edhe 2 punonjës policie i dhan fundjetës dhe ngjarjet u komentuan si tronditje e rënd psikologjike për shkak të vettingut. Pas kësaj tabloje qëndron fakti se në policinë e shtetit nuk ka një strukturë që të konstatoj apo trajtoj problemet që shfaqin punonjësit e policisë për shkak të stresit të lartë në punë. Vetëm punonjësit e repartit special Renea kanë psikolog që kujdesen për ta. Punonjësit e policisë të terrenit kanë më nevojë se kërkush që këto psikolog të jenë kontakt me punonjësit e policisë për të pa nivelin e lartë të stresit. Nga studimit paktën i fundit që ka bë disa struktura të shëndetësisë, Ministrisë së Shëndetësisë, lidhje me nivelin e stresit në policinë e shtetit, del që ne arrim shifrën mbi 80%. Të punonjësit e policisë janë në stres. Sipas sindikatës së uniformave blu, punonjësit e policisë gjenden në stres të vazhdueshëm për shkak të orëve të zgjatura në detyrë, transferimet e herpashershme, por edhe probleme familjare që mund të kenë. Problem mbetet edhe mungesa e trajtimit ushqimor, si dhe vonesat me pagesat e orëve shtesë të punës. Niveli i stresit lidhet drejt për drejt edhe me performancën në një efektivi policie gjatë kryerjes së detyrës. Ndërkohë edhe të kthyerit nga Iraku apo Afganistani nuk kanë asnjë trajtim apo rehabilitim, duke shfaqur depresionin post-traumatik të ushtarëve që kthehen nga lufta. I tillë duket se ishte edhe rasti i gardistit Harjol Mançe. Fëmijët e një gruaje e cila u gjet pa jetë në biznesin ku punonte, dështuan sot në gjykatë. Ata tregojnë se si babai dhe një njeri që nuk e njihnin sillnin në shtëpi një hoxh që i kryente nënës së tyre rrite që të nënshtrohej. Suela Sula u vra dhe për këtë është dënuar nga gjykata e shkallës së parë bashkëshorti i saj me burgim të përjetshëm. Ndjekim Anila Hoxhën. E lagën gjithandej shtëpinë me ujë, duke thënë se po largonin xhindet. Të njëjtën gjë bën edhe me nënën tonë, me shpjegimin se po i largonin shpirtrat e këqinj dhe po e qetësonin. Aty ishin të pranishëm babain Sadedini e gjithashtu dhe i akuzuari Fatjon Karmneshta. Kjo është dëshmia e 2 fëmijëve të mitur të ndjerës Suela Sula dhe të akuzuarit Sadedin Sula. Ata dëshmuan në një proces me dyert të mbyllura përmes videokonferencës. Gjykata e krimeve të rënda dëgjoi rrëfimin e fëmijëve të çiftit Sula mbi skenat e dhunës në familje, deri dhe praninë e 2 hoxhëve në shtëpi, me qëllim që Suela Sula t'i nënshtrojë të shoqit Sadedin Sula, tashmë i dënuar nga shkalla e parë me burgim të përjetshëm. Në nisje të procesit për të akuzuarin tjetër Fatjon Karmneshta, që dyshohet se ka kryer krimin me porosi të bashkëshortit, fëmijët kujtuan se ai kishte sjell 2 hoxhë dhe një burr tjetër të panjohur, që i këndonin fraza të pakuptimta të ëmës. Ata i hidhnin ujë se sipas tyre kështu mund të bëhej një grua nënshtruar. Mamaja na shikonte e trishtuar dhe kur e gjitha kjo përfundoi, ajo na u lut mos i tregoni maskujt. Vajza e çiftit tregoi se një natë pasi mbylli punën në biznes, nëna e tyre u kthye në shtëpi, por nuk ja hapën portën, as babai dhe as gjyshi. Vajza tha se ajo i qëndroi jashtë në shi gjithë mbrëmjen, duke qelluar portën e duke u lutur ta lejonin të hynte. Por ata nuk ja hapën. Madje babai ngrinte zërin e televizorit që ne mos ta dëgjonim. I biri kujtoi se kishte qenë dëshmitar okular kur Sadedin Sula pati tentuar ta mbyste Suelën me jastëk. Sipas tij, të gjitha këto veprime i ati i kryente, sepse i akuzuari tjetër Fatjon Karmneshta e kishte bindur se Suela nuk i kishte fëmijët me të. E futën vëllain e vogël në një dhomë dhe deshën t'i merrnin flok fshetas, por aty hyri nëna dhe ju kërkoi ta bënin atë nën në formën e duhur. Fëmijët kujtuan se në transformimin e të atit kishte ndikuar punëtori i tij Fatjon Karmneshta, si i vetmi njeri që Sadedin Sula dëgjonte, përpara se ëma të vritej. Një histori bastesh me ndeshjet e fiksuara ka përfunduar në gjykatën e Tiranës si mashtrim. Ish-presidenti e ekipit të futbollit Kastrioti është akuzuar se mashtroi të afërmin e nipit të presidentit të Korabit. Fenomeni i ndeshjeve të fiksuara në futboll nga kompania angleze ka prodhuar skema mashtrimi edhe në Shqipëri. Prokuroria ka dërguar për gjykim ish-presidenten e ekipit të futbollit të Kastriotit Anisa Hysa, e cila akuzohet për mashtrim ndaj nipit të presidentit e ekipit të futbollit të Korabit, Mario Meziu. Sipas kërkesës për gjykim që është dorëzuar në gjykat, Anisa Hysa akuzohet se nëpërmjet mashtrimit i ka marrë 10.000 euro Mario Meziut me premtimin se parat do të investoheshin në formë bastesh në Angli dhe se do të përfitoheshin shuma të tjera. Sipas kërkesës për gjykim, Epandero Hysa e kishte garantuar viktimën e saj se investimi ishte i sigurt dhe që gjithçka do të bëhej në rrugë bankare, ku vetë investuesi, që në këtë rast ishte Mario Meziu, do të mund të kontrollonte llogarinë e tij online.
por e vërteta rezultoi krejt ndryshe. Meziu jo vetëm që nuk mori fitimet e premtuara, por nuk mori as parat që i kishte dhënë ish presidentes së Kastriotit. Edhe pse e pandehura pretendon se në emër të Meziut është hapur një llogari bankare, ku është derdhur shuma prej 10.000 eurosh, ky fakt rezultoni pa vërtet pas hetimit të prokurorisë dhe informacionet që është marrë nga të gjitha bankat në nivelit të dytë në vend. Në këto kushte, Prokuroria e Tiranës e quan të plot hetimin, duke kërkuar gjykatës gjykimin e Anisa Ysës për veprën penale të mashtrimit. Opozita në Maqedoni kërkon dorëheqjen e kryeministrit Zoran Zaev dhe krijimin e një qeverie teknike pas dështimit të referendumit për emrin. Por qeveria e lidhjes social-demokrate maqedonase e sheh referendumin si një dështim vetëm teknik, sepse shumica e tyre që morën pjesë votuan pro. Ndaj në partinë e Zaevit po bëhen gati për zgjedhje të parakohshme në mungesë të votave për ta dërguar marrëveshjen me Greqinë në parlament.